Duke prezantuar Arif Tafanin për Bashkinë e Belqit, kryeministri Edi Rama i quajti Partinë Demokratike si një forcë për llafe në parlament, por jo për punë. Rama hoqi një paralele mes ish drejtuesve të skemave piramidale dhe kreut Partisë Demokratike Basha. Arifi do t'jetë krah për krah dhe me mbështetjen time të plot për të zgjidhur më në fund dhe atë kancerin e Duanit. Për të zgjidhur më në fund edhe ata hallë bath të gjithë njerëzve punëtor këtu që mbeten peng i ca kompanive që kanë bërë që kanë dash, por po i vjen fundi dhe asaj historie. Kompanit fitojnë atë që ju takon, por jo në kurriz të njerëzve, jo në kurriz të familjeve që në fshat punojnë me duhanin. Rama premtoi zgjidhje edhe për problemin që banorët e kësaj zone kanë me shitjen e duhanit. Kjo është ajo e tyre është një fushat e turpshme. Po pse më me këta do bëhet kjo hataja e madhe që 22 qershor do kthehet bota përmysë dhe këtu do ketë drita qyle, do ketë taksa, gjithë do marrin qatë dune, do futen për dyqane, do thonë dukte, duate, s'ka probleme. As sudja po ju them, në qofë se do drejton dhe sot Partinë Demokratike, nuk do bënde një fushat kaq qesharake dhe nuk do t'i merrte njerëzit kaq për budallëj sa shpo i merr Luli. As sudja. Unifikimi kapaciteteve financiare të Bashkisë së Re të Krujës përfshin ndriçimin dhe rikualifikimin urban. Këto janë disa prej angazhimeve të kandidatit të majt Artur Bushi, të cilin kryeministri Rama i quajti menaxherin e duhur për krutanët. Sot, Bashkia e Madhe e Krujës nuk është thjesht një bashki më e madhe në territor apo në popullsi, por është një bashki më e madhe në potenciale zhvillimi ekonomik dhe social. Mbas 4 vitesh, këtu në Kruj do të lulëzojnë shumë herë më tepër bizneset e vogla, shumë herë më tepër dyqanet, baret, restorantet, sepse ne do të japim Krujës një shkëlqim që do t'i bëj vizitorët turistët të qëndrojnë me orë e benet këtu për të shijuar bukuritë e qytetit.